Falënderime dhe lavdrimet i takojnë Allahu Gjalla Gjalaluhu, kriusit të botrave. Salavatet, selamet, për shëndetet tona më të mira qofshin bi më të mirin e gjithë bivet Ademit dhe gjithë pejgamberve. Muhammedin të birin e Abdullaut, mbi familjen e ti të pastërt, mbi shokët e ti me cilët Allahu Ta'ala ishte i knaqër dhe ata ishin të knaqër me kriusin e tyne dhe udhëzuesin e tyne. Edhe mbi gjitha ta, të cilët e pasen shëmbëlltyrën dhe sunnetin e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam gjën ditën e gjykimit. Të dashur dhe të ndëruar vëllezër xhamatlin, herën e kaluar folëm për atë se për të pasur një shoqëri të mirë, kjo shoqëri fillon me familje të mirë. E fillimi i familjes e cekëm herën e kaluar se fillon me zgjedhjen e bashkëshortës edukatorës së pasardhësve fëmijëve të tu, me zgjedhjen e asaj e cila do të qëndroje kohën më gjatë tjetës saj dhe do të mirët me edukimin e pasardhësve tu, pjestarve të arshëm të shoqërisë, e kjo është gruaja. Prandaj e cekëm se sa me rëndësi është që gjatë përzjedhjes së gruas tonë që kjo grua të jetë besimtare e ndershme e sinqert ndaj krijuesit të saj dhe ndaj obligimeve që i ka marrë përsipër kundrejt bashkëshortit të saj. Mirë po, nuk janë të gjithë që në kohën e martesës janë të udhëzum dhe janë besimtar të sinqert dhe e kanë parasysh këtë çështje. Neve gjejmë edhe njerëz të cilët në kohën e martesës, kur janë martuar, kanë qenë vetë të udhëzum dhe nuk kanë pas prioritet që të gjejnë femën të edukuar në frymën islame. Gjejmë që ky mashkull gjatë përzjedhjes bashkëshortes së tij ka shiquar tek bashkëshortja e tij e ardhshme bukurinë e saj, pasurinë e saj ose preardhën familjare dhe fare nuk ka qenë i interesuar që nana e fëmijëve të tij të jetë e edukuar në frymën islame. Ndaj e shohim që pas një periudhe të caktuar kohore ky person të ketë probleme me shoqen e tij. Dhe mu këtë çështje jemi duke e diskutuar në këtë seri të hutbeve tona në lidhje me si ta përmirësojmë familjen muslimane sot në një shoqëri në të cilën nuk i vjen fare era islam. Fare nuk e ndijmë vetën që jemi duke rënu me një vend i cili 97% pretendon që në emër dhe në letër ta quaj veten musliman. Me po 99% këtyne muslimanve nuk jetojnë fare në frymën e islamit, në frymën e dinit Allahu Gjalla Shanuhu, duke mos i respektu ligjet Allahu Ta'ala dhe duke mos i kryu obligime që i kanë kundrejt krijuesit tyre. Prandaj dallojmë tre llojet burrave, të cilët gjatë martesës nuk kanë shiquar që tjetë femra me edukatën e mirësfillt fetare islame, si kur që thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fadhfar bidhati din taribat jedak, zgjeva atë e cila është me edukat islame fetare, është besimtare e sinqert, taribat jedak, t'lumshin durt ke bë për zgjedhjet mirë o musliman. I dallën tre grupet njerëzve të cilët nuk kanë gra muslimane në mbrojtjen e tyre. E kanë fjalën nuk kanë gra muslimane të edukum sipas parimeve islame. Grupi i parë që e cika pak më parë është burrat të cilët gjatë kohës martesës kanë qenë vetë edukum. Andaj nuk kanë pa prioritet që femën të cilën do të martojnë tjetë edukum e frymën islame. Grupi dytë është i burrave të cilët janë vetë edukum, mirë po gjatë përzjedhës bashkëshorteve të tyre të ardhshme kanë diku intereset e dynjas, sikur që është viza për me dalë dika jashtë ose pasunia e saj, qenë ka vajzë e hasretit, ose ndë interes tjetër i kësaj dynjaje dhe ka thonë ka vakt e përmisoj me kohë une dhe e edukoj atë në frymën islame. Dhe grupi i tretë i burrave është meshkuj të cilët fare nuk pyetën gjatë përzgjedhjes së bashkëshorteve tyre të ardhshme, po detyrohen që domosdoshmë ta martojnë vajzën e filanit apo
filanën. Dhe nuk pyetën fare për vullnetin e tyre, a dojnë me pranu atë për gru, apo jo, sikur që kem pas në traditën tonë të kaluam, ku prindërit pa i pyetur ata të cilët do të bashkëjetojnë në një kunor, i kanë martu bitë dhe bijet e tyre pa e marë rizan apo pa e marë pëlqimin e atyre të cilët do të lidhin dhe do të bashkëjetojnë për një periudhë caktuar kohore sa Allahu xhallashanu ka shkruar atyre. Çfarë të bëhet me personat të cilët pas një kohe Allahu xhallashanu i ka udhëzuar dhe i kanë janë kthyr islamit të vërtet, ka fillu që të fal namaz, ka fillu që të agjeroje, i është largu alkoholit, bigjozit, zinaz dhe rrugve të këqija, ka shku dhe ka kry obligimin që Allahu xhallashanu ja ka përshkru ati duke kry haxhin, vizitën, shtëpin e shajt Allahu xhallashanu hun Mekën e shajt. Me një fjal, është bo rob i mir i Allahu Taala. Çfarë të bëje kjo rob në përmisimin e asaj të cilën kishte gabuar në fillim të etapës së vet bashkëshortësis me gruën e tij të ardhshme. Kur kishte zgjedh gruas, kishte shiquar që të jetë kjo besimtare, se vet nuk kishte qenë si duhet. Mirë po Allahu Taala don dhe e ka zbut zemrën e tij dhe e ka udhëzuar në rrugën që krijuesi i tij don, në rrugën e pastërt islame. Çfarë të bëje ky mashkull për me përmisu gruën e tij? Dietarët islam kanë dhënë disa prej pikave të cilat neve shkurtimisht do t'i cekim vetëm disa prej tyre. Çfarë të bëje një musliman për të përmisu gjendjen e tij familjar? Në një të mësuarit e gruës së vet ibadetet që i ka kashi Allahu xhallashanuhu. Në një të mësuarit gruës vet do të thot të marrurit e abdestit, të falurit e namazit. Është obligim që këtë të bëjmë me gratë tona emanete që na i ka dhanë Allahu xhalla xhalaluhu në durë tona. Për fat të keq, shumë prej burrave tonë fare nuk kujdesen për atë se si është feja e gruës së tij, dhe që është më e keqja, disa prej xhamatlive që falin namaz dhe të cilët vet i njoh dhe kam pas bisedë me ta, duke folë në lidhe më atë pse nuk e mbulon emanetin Allahu që ta ka dhënë durët e tua gruën tënde, pse nuk e stimulon që të jetë më afërt dhe e dashur e Allahu xhallashanuhu, për fat të keq ka për e tyne që ka marë përgjigje, hoqë nuk kam kur gjo kundër kur doje mund me vun shamin. Që tregon kjartë fare nuk interesohet ky me inicu që kjo grua të jetë e afërt me Allahun xhallashanuhu. Mirë po mendon se do të me qenë liberal dhe qëpar doje në të bëje gruja në shpit vetën si përzim vëllahu oqë grus. Kur doje mund me vun shami, nëse zdon për veti e ka mund me najtë pa shami, që tregon kjartë në një gjehlin e ti, ignorancën pa diturin e ti që kanë dinin Allahu Taala. Në ndy, mos dashnin dhe mos kujdesin e duhur që ka ky person ndaj grusëve. Për arsy se nëse një person e dën bashkëshortën e ti dhe anasjeltës bashkëshortin e saj, ky person do të kujdeset që mos ndahet me gruën e tij edhe në ditën e gjykimit tek Allahu xhallashanu, kur do t'japim llogari para krijuesit tonë. Para mendo, shkon në pushim dhe mundohesh me vete me marr gruën dhe evladet e tu për shkak dashurisë që ki ndaj tyre, dhe mundohesh që këta persona të dashur të kënaqen njëjtë ashtu si e duke u kënaqur ti. Nëse han diçka mirë, ushqim të mirë, thot ah, ta kisha pas gruën dhe evlat edhe ata të ishin ushqyer me këtë ushqim të mirë. Nëse kalon çaste të këndshme të pushimit me një vend vetëm, thot ah, sikur të kisha pas mundësi të bi edhe të afërmit e mi dhe dashurit e mi. Mirë po, nëse vërtet pretendon se je interesum edhe e don gruën tënde që të jetë me ty në ditën e gjykimit në xhennetet e bukura të Allahu xhallashu anhu, po të pyesin ndarua vëlla musliman, pse nuk punon me nxjerr biletën e xhennetit edhe për gruën tënde sikur që e duke u mundu për veten tënde? Pse nuk mundohesh me udhëzu gruën tënde në atë që Allahu xhallashu anhu e don dhe me pas mbulesën e saj në mënyrë që inshallah ti e të shpëtuam në ditën e kiametit?